Ajme. What's up, vlajim? Po ju bota, kush më doli mua? Po ju bota. Po ju bota, zemën, vlaj. Po king djal, kush më doli mua? Pit marrë telefonat, zemën, pit marrë telefonat. Pit marrë telefonat, është kjo. Kam shtu dhe i telefon tjetër, sot, o zemën, kam marrë i telefon. Këtu të shkujnë familjarë, dhe atë, mosha 65 e lartë, pensionistat, këtu. Këtu janë goca, këtu janë, këtu është përgjithë shumë, dhe. Zagonisht me këtë. Mi mëro ma jërë, mi se erë dhe në emisionin tim, dhe. Kjo të gjitha mirë. Si kalove sot? Mirë fare. Sot, sot si ditë e keqe, po, se? Për mua. Kam gërë shani në ujku së rikut. Dhe fëndim për... Ah, që ka teme fort pra sot, që sot që ka fix për emision kjo teme. Po. Ok, koza, pyte Lanon, si u bëj famshëm Lano? Kenga, Michel, kenga, incizimi me të navlora. O dha, shpar për lirë një numër telefoni, sa ke numër telefoni ta lejmë tu i rëdak të marrin gotat, edhe të shodhi mirë si fletë da, bëj një emision po, ja, bëj Lano. Ta se ju da shi. Shkruaj e numërin aty dhe ta bëj pinën, po. Hajt. Dhe të marrin goca. Kush janë çuna mylla direkt zë çuna, është direkt mylla mos e hap. Okej, okay, ore. Okej, okay, va. Dgjove zë çuni, plaf mbyllet ti. Ske pun tjetër. Jepi gaz. Lëre numrin, shkruaj. Po, e shënova. E shënova, ja ta bëj pinun, ta marrin goca tash ti. Po ti janë goca. Okej. Okay. Dgjove zë çuni, futi gaz. Rava. Ja, ja mori njëri. Ta se jam live, një minutë se po më marrin. Ike vlaj, ike se jem mashtu për qi. Shkruj, shkruj, se nuk ashtu, nuk një gjoj vla, shkruj. Ha vla. Ja, po më pomari prap. Alo. Po, për shëndetje. Mirë, qështje. Ja. Është qunë në këmbyllë, oh, është qunë në këmbyllë. Pa, se kene edhe rast, kene koko legjeni, hajër. Ha, bjeri dhe kush. Po qa ke bërë sot, bërqi? Po, ishe qa të bëjmë vali leshtën. Po ku mund të akomi në janë? Në Tiranë, më Kurdush. A po të bje telefoni, edhe? Po të ta fisë po bje. Ja pa të bine. Ja, ja, ra. Alo. E, mbylli, kush, sa në gjonë, ere. E, mbylla. Mbyllë direkt, sa të gjësh dhe djali, futi gaz. Alo? Mbyllë dak. Është bërë numër jota, ashti si numër pike. Alo? Alo? Rashi. O qa bëjt e më vdikëshin e rëmë. Alo? Alo? Mbyllë. Alo? E, merë në i gosë të mamën telefonë, bo, së nga shmenë, vetëm quna. Leni e për të marë në i gosë, bërë një emision bu. Alo? Alo? E, pa, për kozaku njerë, unë nuk e së poshtë, e kam shokë. Mbyllë e orë ti shokë, klap, mbyllë. Po, gjëmë, mbyllë e vla telefonin, lërë tjetë kusht tjetë, do të nashajnë tani. Gocë, da, kena thëmë të marrin gocë. Alo? Mami. E, cë, jepi gazë, gocë, ku i kam gocë. Po më shamoj me mami, ja moj të tjetër. Një modele, o dak. Du të majë një modele, o. Mbyllë, i, uj kufjerit, ka jur uj kufjerit. Folk tumor, të do të hatë.
Ujku! Të kam të përshëndes, ujku. Alo. Vetëm mashkull dalin e burr, nuk dalin femra, po dëna një femra. Alo. Po, përshëndetje. Jemi, qështje. Mirë fare, ti që i qështje. Prit më soju në prit, o budala, prit të qa bërë, të kur rithu, kur rithu, kur rithu. Në Berat. Kur rithu, jo në Berat në Tiranë. Po, unë për momentin, ja, për momentin jetoj në Tiranë, kam qenë në Berat, jetoj në Tiranë. Una 27 vjes. 27. Po se, po se jam i vogël, unë i vogël, po punën e bëj të madhe unë. Jam jam 32 vjeç jam. Mosha numër është, vle, mosha numër është, o, budala, mosha numër është. Mosha numër është, mosha, nuk ka në gjemë, mosha numër është. Në gjë tjetër mirë fare, dhe ku mu ta pim në i kafe bashkë? Hape kamë, tu, hape kamë. Po mirë, hape kamërën si, flasi me kamërën, në rrushe. Hape kamërën, flasi me kamërën. Po. Jënë në banjë që po bëndi, po fërkohesh? Atë keqët isha ma të të bëjë një lapë të mirë, në arë, në përzojnë, do më shkatroj e farën. Të vjetë, e të gjojnë në vogën. Të më preti mua. Ku jetë, ku jetë, ku jetë, ku jetë? Po ku jetë? Ku? Rika mshatë, mshatë. A, në fjera rika mshatë. E, nuk prish punë, pakës firma të jetë sakë. Nuk prish punë të jetë mshatë që tëtë. Mirë pasim, qau, të pusë forë. Të përqenë, të përqenë a i miku, thuaj. E mbyllë. E, po më si thuaj rrinë Berato, rrinë Tiranë, thuaj. Mund Tiranë, thuaj, mund të 21. Po, rrekë, mund. Mund të 21, ishe, aty të fugatë, të si trabit. Merë në i gosë tjetër, priti. Ja, po marim. Halo. Hajtë, hajtë. E, të marim i gosë. Halo. E keni umër të lebingo, dha. E, qunave mbyllja, e, merë një gotë të burë. O ta marë një gotë që tjetë pak materialiste, o da. Du një gotë tjetë materialiste. Garkoj shumë teka, da. Alo. Bravo, avall më rëpë shpjetë. Ani jetë rëgurë të i burat. Lapë, mjë dhe telefonën, da. Halo. I karamela qakari. A, qa perle, a? Qa loti. Da, zili jetë vetë mjeshtu. E, numër si numër pike, da. Kënë të jetë njërë numër. I gërë e pjusëshirë. Gëzru va bu. Gëzuar baftjarë, gëzuar. Depi qiftit dhe në bëllë të x-it. Rost, alo. U kurz. Me rëshi e qa perle. E, vazhdoni, vazhdoni me perla. Vazhdoni me perla. U bëllë të x-it. Iku mendja, iku. E, meni me i gozë, mërë, jeni të poshtë, apo nuk morë të gozë. Meni me i gozë. Alo. Po, mi mrema. A, mi mrema zënjush. Mirë me zënjushe, që apo bëm një zënjushe e vogën. Që i ka 24 vjeqë këtë, anim për 25. Po, bërë, qiftë të arropë. Mashku, ta mërë së gjajzi, për më bërë mashku. Alo. Alo. Igo la curva. Ehi, papà.
Me rënë shpije. E ke pasi apo në Rozalati? Hello, nona! A ke parë? Alo! Përshëndetje, qa përshëndetje, më tërgo, më tërgo, si femra, femra. Femra, dhe. Alo. E, ju lutem shumë, dak, mos i bini telefoni, ju lutem, dak, mos i bini quna, dak, leta maj në i gose, bur, si boni, qa e do, qa e do jam në dikot. Po, po të gjoj. Po. Po të gjithë shumë mirë, me zogu. Mirë farë, që do betë? Ja, kërkojmë këshu nejnë, jemi beqarë, kërkojmë nuse, që do betë? Urdo? Po, live, e kërkojmë për së rëzimë. Të ke emisioni Kozaku të gjithë, të ke emisioni Kozaku. Të emisioni Kozaku të gjithë, unë, po, urdo. Qështë që duhet femra? Femra duhet këtë me në kokë, të mbaj mua, të mbaj prindit e mitë, ka që. Edhe ta doja të mikun, thuaj. Edhe ta doja të mikun, kjo është respekti. Edhe t'ja fut lopë, si thuaj. Po, une... Po, e bej e smeti, kështë e bej smetin, unë që e ka marrë të ndërzim dhe e bej të tëra femrës. Edhe t'ja fut lopë, si thuaj. E, thuaj, t'ja fut lopë, si është. Ja, ta them unë, ta them unë që duhet. Ashtë, radhës parë, betë lapa, radhës dytë, betë në pirja në gjokës, radhës tretë, betë në shtrapë. Edhe radhës dytë... Jo, jo, nuk më gjesi, kam më më këshu në Floriri, kam më ka kushtur dhe më të mjë dhe ashtë lekësës. Nuk bërë asini me ashtë lekësë dhe më të mjë. Po. Jo, jo, nuk më gjeri, po gjeri, sot nuk gjeri në pjesë temë, se në... Uaj, shua, uaj, shua. O motra, thuaj, unë jam unë e ti, po të kapa të të qitë, thuaj. Moj, unë jam unë, ti e ti, po të kapa do të qi, a dhjetë. Po, unë po ta, unë po ta, unë po, e, unë po të, unë po të kapa të apa, po të zunë të avura, a dhjetë. Moj, moj, qysh do betë trosh ma beti për një qirje, se më taj përbetë. Oje, thuaj, për qef, thuaj, se shurën bëndu, e më keqe do, thuaj, bjere këtu, thuaj. Moj, pa bire për kjeme se shurën bëna, nuk bëna i këtë madhe, jove, vetëm shurën bëna. Bire për kjeme, bëj kjefin, bjeri defi, tuaj, bam, bjeri defi, bam, tuaj, kështu tuaj. Lëgari bankare kam, e qësë kam, mund të fështë. Ore, bjeri defi, tuaj, o shok, bjeri defi, bam, bam, tuaj. O shokje, bjeri defi, kam mund si ti bish defi, s'ka. Ja. Bjeri defi, bam, tuaj. Ja, parta. Moj, unë të mbaj, që së mbaj unë të me, unë të mbaj me të kështë me në kokë time, e ti bish palaskë, si jo është të temë. Edhe të gatuash, të lash robat, të gatuash, të bështëra, të vajtë. Moj, edhe të lash robat, edhe të gatuash, unë kam një rrë. Edhe ndarë këtë vajtë ashtë lopësi, edhe ndarë këtë vajtë ashtë lopësi. Thuaj, thuaj. Edhe ndarë këtë lopësi. Po, me. E, hape me dhja voqë, hape me dhja voqë. Urdo? Kam rëndzi, më rëndzi, makinë rëndzi. Ta shi sa kam marrë dhe Anglia. Po, me letra me Anglisë, jam me terën, që shë ditë. Tani kam dalë nga Burgu, tani kam dalë nga Burgu. Po, ta shi kam dalë dhe nga Burgu, se kam bërë dhe Burgu. Pespi, pespi. Po. Pespi. 5 vjetë, kam bërë Burgë 5 vjetë. 5 muaj, ore, jo 5 vjetë, s'ke lehë për 5 muaj. 5 muaj. 5 muaj, ore, 5 muaj, se 5 vjetë nuk e lehë, këmë dhe kur atje brënda. 5 muaj. 5 muaj, ore, 5 muaj. 5 muaj sa bje? Jo 5 vjetë, se 5 vjetë s'ke kokër lehë, 5 muaj. Por do? Jo, jo, më thash 5 muaj, bja. Po. Po kur të marrë si me numër me kalojnë atë Tiranë. Ku jetë anë i thuaj, ku jetë anë i thuaj? Moj, ku...
Moj, një sekund, ku je tani ti, ku je? Po mi, dvi sonde, unë të të kojmë si. Po mi me si të kojmë i si, nështë, se të vëti nuk më të përserozisë. Pim kafe, pim kafe. Moj, moj, pim kafen, la fosin. Prezentojni, prezentojni. Ja ti ku t'ja punë. La prezentojni më bërë qifë në ato i. Po, edhe unë Tiran jam. Në Tiran jetoj. Po të sa? Kam bizneset, kam lokale, kam lokale më blokët. Kam lokale, kam biznesin timur në të Tiran. Tre lokale, tre lokale. Kam tre lokale. Ajde la fosemi t'u e një, ajde. Mojtë, la fosemi. Mojtë, po son njëri mu, mojtë, pa të sem kam tre lokale. Ajde la fosemi t'u e, pim kafe, la fosemi, që t'u e, se t'u vjenë. Pim kafe, la fosemi. La fosemi, la fosemi. Pim kafe, la fosemi, mojtë, lemi sigurat, la fosemi. Qaj m'hale t'u e, qaj m'hale t'u e. Thikshu, thikshu, se është më mirë. Po të të tëve, mojtë, kafe. Je, ke fëmi thua, je beqare thua, po ke fëmi. Pyti, pyti një, pyti. Po, beqare, një pyti. Moj, një pyti dhe të bërë, beqare, po... Ke fëmi thua e ti, je beqare thua, pyti një. Po. Moj, lodrën, do thua e ti, e ke qef lodrën thua e? Pyti një, ke qef lodrën. Po, lodrën e ke qef... Po. Lodrën, lodrën, po, e ke qefu. Lodrën, lodrën. Po. Lodrën, lodrën, po, e për kalamaj. Lodrën, për kalamaj, me, lodrën. Ka dhe bidator, po, e po është nga këta, dopjo gom. Gome këti. Si e do, po, dopjo, apo shru tek të gelë, po. Pite, pite. Po qështë, po qështë. Po që... Po që... Po që që do t'i go... Dopi apo tek? Dopi, ka dhe dopi o thuaj. I vëjnë me tek, e mi va. Lafosemi, e mi se do lafosemi, thuaj. Që thuaj, mi se do lafosemi. E mi se do lafosemi. Po. Gjë dhe ndrojë, këtë ndrojë, ikë, okej, thuj. Okej, do lafosemi. Do lafosemi. Ajë, pritë prasim një gosë tjetër, do të majë një gosë tjetër, e, saj të shuaj këshutani, pritë më sojtë dhaj. Prezentimi parë, qa bërë, rinë Tiran, thujo të ku. Qa bërë një rinë Tiran, qa punë e meresh, a ku të do të pysin një gosë, po, tani në gjoni këtu imi, në të themun, janë 1500 veta. Mos të marri asë një që, më pritë mos apje, le, mos apje. Po. Janë 1500 veta. Ta marrin vetëm gosë, a daku, edhe ti do përgjigjesh kështu, pyetja parë, ku rinë Tiran. Po rri, qak, qak e kam një 3-4 lokale më blokë. Thuj jo 3 o 4. Pytja parë, hajde takojmi i lafosemi. E ke prasysh? Lafosemi pra, bëjmë mua bet. E ke prasysh? Se këshu vinë dhe. Presim të ashtë. Habi telefonatë. Dhe mos, e, thuj, tani kam dalë nga burgu, kam 5 muaj. Jo 5 vjetë, se 5 vjetë s'ke lekti, ke vdeku. Po. Por, ajde, ajde vla. Mos i shaj, mos i shaj, lere njerëzit, mos i shaj. Edhe po shaj dhe njerë i lere. Lere la fosë mi këtu. Alo. Ate, keni umë të lebimën. E, po meni goza, mos e boni kash mostra, bu. Kash mostra jeni, kash patu. Lere ta marri i femëra, bu. Shefi modh me folë, le mërë të marri femër të bëjmë i emision të bukur. Më suponi ka që... Ski zëfren. Po qa ku e di që do të në bjuda telefoni, qa vazhdo një bini, ko? U Luan! Luan! Të gjumë bjarë! U dro, dhe janë! Alo! Po! Mirë, të qështë janë? Po. Hape via voqër, hape via voqër të të gjithë. Po, me va voqër e kam. Po. Hape, afroje. Ku jetë kamë të? Unë jetë të në Tiranë. A kemë të një biznes?
Po, kam të 4 lokale. Në lokale ke? 4 në në blok. Sa lokale ke blok? 4 lokale, 4. Sa vendi ke? Në blok. Në blok. Po, kam në rrens makinë. Si ai çfarë mos e ke? Unë të 32 vjeç. Tam pa ja sa thuat ti sa thuat jam sa thua jam ti po mund ta pim ku je po ti ku je tash ti po mi mund ta kohem tash ti vi un ta pallati me shigjeta erdha tash për një sekondë po. Moj për lega, për lega për lega ndinë nërë, më të prit me në. Do marrë lek me fajte, thuj, do ikit marrë lek me fajte, se tani kam dhe nga burgu, thuj, s'kam, do marrë një 10.000 euro me fajte, thuj. Ja, ti do marrë një 10.000 euro, do t'i trejt, t'ashtu kam dhe nga burgu, dhe do... Do i marrë me fajte, or, do i marrë me fajte. Do marrë me fajte. Me fajte. Po, po, dhja. Sa të marrë, thuj. Sa të marrë. Po, sa thuj të marrë. Po, sa të marrë? 15.000 euro. Po, 15.000 euro, 15.000 euro do marrë me, edhe erdo. Po. Kozaku t'i bejnë të fala shumë. Qa thot? Bejt fala Kozaku në anë aime. Je shumë i bukur, thot. Do t'pi një kafë në tyja. Po, do la fosë e mi se zbëndë, poj. Do la fosë këti zbëndë. Po, okej, urdo. Po. Po, regu. Ha, qao. Okej. Ndrojë. Hajde i gocë tjetër, hajde i gocë tjetër, bravo kjo goca, bravo, e, në gjokë të tashi, o bishë, do thush jam 25 o davu. A ke pasu, shisha ke për të rëgu tani, e, në gjokë tu. O lamë. Mos hap telefoni një minut, lere telefoni. Do thush shu, do ndroj metod datë, do dalin nga e metod. Do thush e davu, jam 20 vjeç. Po. Kujtë mos hap telefoni, jam 20 vjeç, jam 20 vjeç, kam bërë 12 vjetë burg. Po. 12 vjetë burë, a kuptoj, je plakë në burë këtë akim. Kam bërë 12 vjetë burë, kam 16 lokale më blokë të thush, 16. Jo ka, 16. Për qa kërë më burë, do të pysin rëpë, thuj kam vra dak, kam vra në Amerikë, kam vra shumë dhe, kam vra mbi 50 veta me pages, thuj. Edhe, kam leku në pa fare dak, bëj këshu o dak, së kur së ha trapi, a ke prasysh? Bëj o dak, bëj këshu më nëna, së kur je, a ke prasysh, nga këta tipa që sta kërëset farë, ke lek pa funë, ke lek pa farë. Okej, a këtë të qatë dushë, mësoj unë po në shifë në jera, këtë folë, këtë hape është gozave, boja dakë si kur ke leku në pa farë. Dako. Merë një goza. Alo. Alo. Merë një gozë. Tjetë, e. Alo. Mirë, kush e vërë? Alo. Kush? Përgjimri zera kje. Kush e më? Aha, vaj, që bëna? Alo. Kasë një këtë nëmë. Mirë, qësh e? Mirë, vaj, që në shpitu në ndarë. Po. Po, vërë, përgjë. Unë atë 32 vjeshë. Po? 20. Po. 20. Suamër boj. Po. Ok. Kam 12 lokale në blok, Tiranës. Ok. Po. Respekt, a i zemë. Una, kam i thunë në Angli, ka parë 12 burg. 12 vjetë burg.
Po, kam, seriozisht. Po, lek, lek i kam pa parë, unë, se të mësë të kam lek. Florisa dushti, Florisa dushti, kam plot qafët. Plot qafët i kam plot me Flori, urdo? Dur, plot, krejt. Po, i them una. I du krejt gocat, ala, krejt gocat që të ndekin i du fort. Ja, e sa dhe sa i papam jam, du krejt gocat. Po. O da, këtu jam full në Flori, o da, këtu jam i keshë të nga fëtura. O da, këtu jam i keshë nga fëtura, këtu jam lef pa fëtë, këtu jam i keshë të jam i keshë. Jam i keshë. Jo, jam shumë i keq, nëse kam dhe shumë lekë, jam shumë i keq. Jam i keq ty, dakë, kam bot tani edhe në burg, dakë, jam kalç atje, në kur në burg, jam i keq ty, jam kam lekë pa fund. S'maka. Kam lekë, kam lekë pa fund. Renxhi. 6 renxha, dakë, edhe 6 gëlejë. 6 renxha. 6, edhe 6 gëlejë. 6, 6. 6 renxha boti. Po ta le u. Po edhe një qind. Kur do i zemër, ku jeton dhe? Në të vendiran. Ta shi mundës, ndalësh? Erda thuaj me sekonda, po si jetë shoferin ty, si jetë shoferin ty, si jetë shoferin, no bish. Slevizu në da këtje me probleme, o bish. Nuk der nga shpia ti, o dak. Po, derdhe. Po, si, po, si. Soferi të sonë s'dar nga shpia, kam shumë probleme. Po. Po, se ta shpia. Thuj të cjedh, në gjë. Thuj të cjedh shoferi, o dak. Thuj të cjedh shoferi, se unë s'dar nga shpia, se kam shumë probleme, thuj, o daku. Kam po 2008. Moj, e, nuk s'dar nga shpia, kam shumë probleme. Zdalë të vjen shoferi. Unë të thashë kam 12 lokale. E, kam vrarë njerës vetëm, i kam theru, i kam dhe plumin, i kam goditur. Kam vrarë, dhe me... Kam vrarë shumë njerës. I kam shirë rëpë, dhe kam vrarë njerës pa fund. Po, seriosisht e kam vrarë shumë njerës. Kam dhe shumë vrasje. Kam qenë me këta gambino të plojme, kam qenë me këta gambino në Amerikë të plojme. Kam qenë me gambino në Amerikë. Kam qenë në Amerikë. Po. Po nga Amerika të plojme, kam bërë burë në Brazilë, më gocë të dashë të plojme. Kam da burë në Brazilë. Në Brazilë, më në Brazilë, jo në Azilë. Burë në Brazilë. Në Brazilë, më. Në Brazilë. Po, që të bëjmë shu erdi koha, zura lotën atere, zura lekun e rrashtë dhe në bukë vrava njerës, më biti miqab i rrashtë, i vrava. I vrisja kota, mu duke njerësit miza, sotë. I vrisja kota, mu duke njerësit miza, orduaj. I vrisja si pullat, e ke përsysi si pullat. Urdo? Moj, qa, po qa frike kam, unë dhe për të ashtë si po duha vras njerës. Qa frike kam? Unë kam vrarë të Shqiprinë, thuaj. Unë kam vrarë të Shqiprinë, me. Po. Po, mirë, okej, më përshëndesë në Kozakun. Ta përshëndesës. Qa thot? Ma kalohet, gosë. Do të flasim e ty, ja. Po, ma kalohet. Na fliti. Na fliti Kozakut. Në abiti Kozaku të sa mosër. A, qa boni, si ka nukë? Mi mroma. Sa ko ka që më djekë në Instagram? Ka
Qa mendimi ke për mu? Jo, një që shumë të vëgjë, shumë të vëgjë, shumë i ëmbëll, ma të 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 të. Faleminderit shumë. I vlerësoj këtë gota që më shohin tu e më ndjekin, unë i respektoj kreta. Nuk kam kohë me i shkuj gjithave ose me këtu mesazheve, ose jam në imeni madh, se këtë zako djali thjesht, a kupton, nuk ka porda modhe, po kreta ta që më ndjekin e më kanë respekt për mu, unë i respektoj dhe i dufon. Kështu që respekt e faleminderit që u bonë dhe ti pak pjesë e misionit tim, edhe respekt e të rizoti me kretë familje, me qaket e shpia. Mbyll dhe tash, gjeni gocë tjetër dak. Tani ndryshojmë temë. Ngjoj minutë. Pasi të hapësh telefonin, do ndryshojmë metodë dak. Për ty, ti fut një vizë për ty. Futi hajt, pi mall një. Pi një vizë dhe ta mendoj diçka, çfarë do bëj. Ti do no. Si e pi, bravo, bravo, bravo. Gjak edhe jam dak. Gjak edhe jam dak. Rof. Gjak edhe dhe jam ndak, për zonë. Ato. Po, për shëndetje. Por do? E, për shëndetje, beri, zoni tjetër në i dhe allo do li vete. Që? Allo. Ata e qipsh, a kur. Po së të rrëtër në gjonë në bazërin, ku ta mirëti? Baj, respekt në ti se tha që mua mos e sharsh, edhe nuk e shava. Ja, mas, ja, ma, ja, ja, e, të lutën të kam dha, mos shaj e sëmi. Kus dhe që të shaj, dha nuk mos e shaj. Ka rëpë që nuk janë mirë. Për shëndetje. Mirë, që shjeti? Mërëve që këtë gjash hotele? Po, kam gjash hotele. Mërëve që këtë gjash hotele? Qa vende kam unë hotele? Mërë në kam dhe Tiranës. Në kësa mil, o në kësa mil? Në kësa mil. Urdo? Në kësa mil, po në kësa mil. Lekë, lekë kam paparë. Ordo? Kur dursh ti, të ashtë i ku jetë? Në dursh? Po, vi unë dursh, sa vendo këmi dursh? Te bashkia pa te plepa, të këmi te plepa dhe mirë. Ate te ura Dajlanit, oj, ate te ura Dajlanit. Ate te ura Dajlanit. Dajlanit, oj, jo Dajlanit, oj. Dajlanit, o Dajlanit, jo Dajlanit, oj. Dhe ura Dajlani, do shok, jo Dajlani, do shok, jo Dajlani, dhe ura Dajlani, ajde, më. E se ka e gatroj se ta shi ka mardhën në Amerika. Bo, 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 qalo, tjo, da. Dhe ura Dajlani. Por do? Vre vrasja. Dhe ura Dajlani, do shok. Ajde, loti, kartone. O, zonë arruar, o takë me kështë. Të ura Dajlani. Urdo? E vigjër. O, qaloti, o takë. Kam patër, po. Të ura Dajlani, të takë. E, të ura Dajlani, dajte. Të ura po të prezë, o visha po jo. Po vishë apo jo? Të ura Dajlandi, dure. Të ura Dajlandi. Të ura Dajlandi. Ura Dajlandi. Ure, të ura Dajlandi të jam, dure. Jam e quna, dure. A, qa. Tu e jam të ura Dajlandi, dure. A, të qifësha kurdo. Ishte mashku dhe! Ja, ta shumë... A, mërë e...
Po ta mbem zërin në pishën e veri për zonë. Rata bateria. Ta ngezi të vërë në Tajlandi. Ne fund t'i mire bukur muaj. Po që atë thamë fund që atë ta? O, më fash përë, o, bëskirë dhe jam qunë, dhe e. O, që më bëjtë, o, da. Që nga shumë djali mirë, përse, kur të vëtapoj me njësë, një kafe bashkë, përse, zonë. E, vetëm, gjoj e ta keshë gjoj parim, oh. Vetëm ropë, edhe me qajt kushtu, me qajt nga ropë, ose me shkujt mesaje ofenduze, mos shaj as një dhe, mos i shaj ropë, vari lesht, edhe do shaj erë, dy erë, do më zidë të duke. A kupto? Po, oh, të kuptoj. Ka se me të fa, veç mos i shaj e tak, se për i shave, a ke pasysh, le, shaj të shaj erë, dy erë, a in, do të pëse ta shaj, dhe qashtu më bo, do menoj ditë kur tjetë amon, shku që mos i shaj erë, ta sirë. A ke qenë njëherë te ura Tajlandit të tak? Nuk kam qenë asnjëherë. Ku do? E, për zotin, do ta thua ku është Tajlandi, merë kjo dush. Ti sa ne vetë nga. E, se ka imë ata? E, se ka imë nda? Ura Tajlandit. Ura Tajlandit, ota, Tajlandit, o bishu. Ura Tajlandit, thuaj. Ura Tajlandit. Daj, ura Tajlandit, mërta. Ura Tajlandit. A ke pasë, ura Tajlandit. Ura Tajlandit. O bishe, Tajlandit. Tajlandit. Ura Tajlandit. Ura Tajlandit. Ura Tajlandit. Nuk e thënë do të ka të në prapë kërëzorë. Thuje pak. Thuje daj. Ura. Ja, Tajlandit. Ura Tajlandit, mërta. Ura Tajlandit. Nuk e thënë. Thuje ti si e thuje. Ura Tajlandit, nuk e thënë. Ura Tajlandit, dhe. Tajlandit. Ura Tajlandit. Tajlandit, thuje kështu, Tajlandit. Ura Tajlandit. Ura Tajlandit. E po që i motrë, bëzi duash, s'ka problem. Se s'pët marrin telefonat atë? Ra bateria për zotë. E, karikoja, gjejnë telefonat atë. Me se janë të marrë shumë goza shtash. Ma në marrë këmë fërën i kërë kusë e mështë. Se kërë ku e bimë në shpirë. Të vetë në shpirë ta marrë kërë kusë. Ska asë njerë e bushe. A, ma bushe gjejnë. Po pëse thë bushe da? Qa të me thamë bushe? E ka parë të filmin, Bushi... E ja, të thashë Bushi... Thashë Bushi, se të kërë për zlajmë, për zotin. Se që me një për emisionin ti, më da? Urdo? Si duket emisionin. Jo me ushtirë, jo me me bërë se vilizma lajka, Gjona. Drejtë e drejtë, jemi gëzë. Me e minë Arjan Çani, për zotin, për zotin. Ta ta u të Çani, më bërë. Nuk për bëhë. Qa ka Çani, më bërë? Po ka maru Çani, më bërë. Çani ka qenë në kohën e baba Shemës atë. Së mund tjetë do të si unë Çani ka që brutal atë. Po mirë, mua kur do pëtër se studio jote? Po akoma nuk e kam hapë atë. Tani do hapë, tani për momentin jam këtu, më i shikush mis, a kumë ka se do letë atë, unë nuk jam shumë bos, nuk e se jam paralli u malë atë. Nuk e se jam si ty që kesh 16 lokale, atë kesh 6 ore e nxë. Po mirë, ora të timove më. Ha? E, të përëndërojë shumë se vata e një një flabinot të regjën? A e një flabinot të regjën? E, nuk e njohë, përzotit. E, është super këngëtarë, dhe, një nga këngëtarët më të mirë në Balkanë, dhe. Një nga më të mirët në Balkanë. Një flabinot të regjën. Nuk e, një... Shërësa vajta, një mi filo... Dhe të shojnë follow. Dhe të shojnë follow, kretë, dhe. Vetëm si dhu mirë, jë këshu si që ke vazhdu, jë bombë, dhe. Ore, po, ka pasë një shumë vikësim, për zotin. A garidhën e vlorës të pritë e qikë me atë, po s'pe kapë do të. Se di, për zotin.
E, nise pa telefonin, bu. Po të rinë, nuk pa për zotin. Mire, Lano, që të bëjmë, tani, u të kotë qa emisionit bëjmë, ne djetë morëm, ta mëdhe me Lano, stojnë i tjetër. Se dhe unë kam në shpinë larkë, se djetë mjë e kërkusën, për zotin. Po mirë, e bëjmë nesër prapë, po vimë prapë nesër. Po, më ke gjithmonë, për zotin. Okej, okay, Lan, respekt, do t'i përshëndes gjitha ta qunat që janë aty, po. Më ty. I respektojnë krejt, ju rujt zoti. Pro t'u kërë. Dhe respekt për krejt qunat i Beratit me që ti e nga Beratit. Po, për edhe shumë falde dhe unë për juve. Parim njëj, të rujt zoti dhe respekt, vajnë. Faleminderit. Përshëndetje edhe këta që na ndoqën këtu, Lan, janë 1400 veta. Përshëndetje edhe këta që na ndoqën. E përshëndes edhe këta që kanë qenë, që më kanë ndjekur, i përshëndes shumë Lano VIP-in e zemrës. Okej, Lano, ishte kënaqësi që ishe pjesë e emisionit tim, ishte shumë emision bomb, shumë i papam të rizoti. Rrofsh. E do bëjmë prap emisionin ditë. Nesër prap, shihemi nesër. Po, edhe nesër bëjmë prap, se jo. Okej, Lano, natën e mirë. Natën.